shkoqet e fare persona të ndonë me sa kemi informacion në katër vet dy janë gjanë të rëndë dy janë pak më alet në spitalin Vodës ka kemi një zjarë i mi e eshëm fuqishëm por fatmirësisht nuk pat dëmtime tjera në katët më si për të pallatit ku mund kishin kanale për kjo. Dhe sa mjetë është një lokalizimi i zjarët? Dhe me sa mjetë është në... Sa truba këtë fuqishëm? Është me dy automjete, një nga që është në shërbin për hesh në Velipoje, tjetëri nga shkodë. Edhe diçka se për këtë ndoshta një verifikimi para pratë. Lejohen të tila që cisternat të jenë poshtë midiseve të pallateve dhe si dhe të procedohet për vjemësinë që të mas kemi tila më rast? Normalisht kontrolë do të kemë, normalisht nuk lejohen të në të kushte, por do të vazhdojnë kontrolë dhe edhe për këtë rast do të marrën mosa konform ligjit, si nga na jonë, si nga inspektorat e shtetërët. Ishte vështirë ndërhyrja? Po, tjetër që ishte vështirë, sepse ishte një zjatë shumë fuqishëm. Në të kushte, në të materiale e djekshme, dhe në kushte dhe gazit. Pa kënë në shumë. E pra, ju thoni që shkak ka qenë cisterna montuar poshtë, pra dyshoni? Dyshojmë, dyshimet e pare janë këto. E ka kënë një zjatë shumë i mirëshëm dhe shumë i shpejtë. Cisterna ka qenë cisterna gazi? Cisterna që është poshtë, akoma jenë në kohët e verifikime, cisterna gazit. E futën në në tokë,